Atëherë përshëndetje Adriatik për ju në studio. Në fakt Studençani është komunë e me shumicë shqiptare. E përmend ju edhe numrin 10 persona, po në fakt na konfirmua tani që nga kjo komunë numri që humbën jetën është 17. Domethënë është komuna më e madhe me shumicë shqiptare që ka humbje jetës, si të themi, në këtë aksident të rënd që ndodhi mëngjesin e së martës. Unë këtu e kam afër edhe kryetarin zotrin Azem Sadiku, me cilin do të zhvillojmë një intervist. Zotri Sadiku, faleminderit shumë për kohën dhe fillimisht të ngushëllime. Faleminderit për juve, për kujdesin që keni treguar për aqëjtë. Zotri Sadiku, si e morët lajmin që nga kjo komunë me shumicë shqiptare është numri më i madh i viktimave në aksidentin e sotëm? Me shumë dhimbje, do më thonë, është ditë shumë e rëndë për gjithë vendin, veçanti për komunën e Studençanit, sepse fatkeqësisht numër shumë i madh i të vdekurve, po edhe i të lënduarve, është nga vendbanimet e komunës tonë. Do më thonë, kemi rastin një familje që ka 10 antar të familje që kanë humbë jetën, nana me 4 fëmijë. Po edhe kunata tjetër, do më thonë, nana me 2 fëmijë, edhe 2 mbesat kësaj familjes janë në prejardhi nga fshati Moran. Kemi rast tragjik ku mësusja që punon në shkollën e Studençanit me vajzën e saj 14 vjeçare të dyja kanë humbur jetën, po ashtu edhe një kolegi joni këtu që është oficar bashkë me bashkëshortën e tij. Edhe nga fshati Kuliçani po ashtu, më më thonë, kemi 3 viktima, po edhe fatkesisht, fatmirësisht faktikisht i bjenë, nga këto 7 që janë mbijetuar, 4 janë nga vendbanimet e komunës tonë. 4 keni arrit ndoshta të bisedoni ose qoftë me linje telefonike apo ndonjë mesazh të shkëmbeni me ta, si është gjendja e tyre? Gjendja e tyre është jashtë rrezikut për jetë, jemi në kontakte me familjar, pjesa më e madhe e familjarëve kanë shkuar edhe në vendin e ngjarjes. Dhimbja është më e madhe ku prej këtyre 17-ve që kanë humbur jetën, 7 janë fëmijë, do të thonë moshës prej 7 deri në 14 vjeç. Ende më shumë na shton dhimbjen edhe familjarëve, po edhe neve si bashkëqytetarë që i kemi njoftë dhe që i kemi ndonjë sebeb. Po me autoritetet këtu në Maqedoninë e Veriut, ose edhe ato në Bullgari, keni arritë të komunikoni, ju është të ndiçka? Është më rëndësi që autoritetet shtetërore, institucionet, duhet rastin të ajetojnë deri në fund. Unë si kryetar komune do të insistoj brenda ingerenca dhe mundësive të mija që i kam, që të bëhet trusni e madhe të zbardhet rasti ashtu si që duhet, se duhet të gjejmë faktorin që ka, është sebebi që ka ndodhë kjo tragjedi shumë e madhe që edhe familjarve, po edhe neve si bashkë vendas të tyre, në ka të meru, në i ka coptu zemrat kjo rasë. E sa që shumica e familjarve të viktimave kanë shku tashmë në Bullgari, keni qenë tek familjarët sot, i keni vizitu në shtëpit e tyre, qëfar ju kanë thënë? Jemi permanent prej mëngjesin kontakte me familjarë. Tash, si mbas informatave që i kemi nga organet shtetërore, duhet botë analiza me ADN për identifikimin e kufomave dhe ajo me siguri do të kërkon një kohë. Tash, organet shtetërore të vendit tonë i kanë marrë gjitha përsi për që do të kujdesen për gjitha këto procedura që të zhvillohen, po edhe sjelljen e kufomave. Sa i përket lënduarve, vetëm një rast është pak më i rëndë, kurse qirët janë me lëndime pak më të lehta, edhe ato shpresoj që ka qenë edhe kryeministri, ministri i shëndetësisë, po edhe ministri i punëve të mbrendshme, besoj që ato do të vinë më shpejt. Komuna juaj ka organizuar diçka nesër që ndoshta në shenjë nderimi për këto viktima? Tash në gjithë vendin janë shpallë 3 ditë zi, gjithashtu edhe ne si komunë do ta bëjmë të njëjtën, në koordinim me kryesuesin e këshillit do të marrim edhe ne vendim. Mirë po, humbja është shumë e madhe, nuk ka kompenzim këtë botë që mund t'ja u kompenzon familjarëve, po edhe neve si qytetarë, më thonë, na ka piklu te masi kjo ngjarje tragjike. Dhash Zoti që mos përsëritet më kësi rast. Zot
Kundër Sadiku, faleminderit shumë për kohën dhe ngushëllim edhe një herë. Shumë faleminderit për juve, respekti. Atëherë, Adriatik, kaq kishim nga kjo linjë direkte nga komuna më e madhe shqiptare këtu, ku siç e thash edhe më herët, janë 17 persona që kanë humbur jetën. Faleminderit.